Për përfaqësues të mediave qendrore dhe lokale. Mirë se keni në këtë konferencë. Arsyeja pse ju kemi thirrur sot është se policia rajonale e Ferizajt në koordinim me prokurorinë themelore të Ferizajt ka zhvilluar një aksion të gjerë në Kaçanik, ku janë bastisur disa lokacione dhe janë arrestuar disa persona. Për detajet e këtij aksioni në këtë konferencë janë ftuar drejtori rajonal i policisë në koloneli Pastri Shaponi, zëvendës drejtori rajonal Fatëm Plama, udhëheqësi i operacionit Mohamed Jahiri Major, edhe prokurori i rastit Ajtin Zuni. Konferenca është ndarë në dy pjesë, pjesa ku drejtori rajonal dhe të shpalos operacionin, dhe pjesa tjetër është pyetje nëse keni në ju gazetar për panelin këtu. Drejtor, kur në? Falënderit. Dhënës, përshëndetje për gjithë, për mediat lokale dhe qendrore, përshëndetje respekt për prokurorin dhe kolegët e me këtu të praneshëm. Si që dhe u potencua, Drejtoria Rajonale e Policisë në Ferizaj, dje me datën 18.11.2021, duke filluar nga ora 6 të mëngjesit, nga sektori jetimeve rajonale në kuadër të Drejtorisë Rajonale të Policisë në Ferizaj, në bashkëpunim dhe në përkrahje dhe asistencë nga njësia reagimit të shpejt dhe njësitë të patrulluese në teren, ka filluar të zbatuari planin operativ Sharri 2021. Në kuadër të këtij plani janë ndërmarrë një seri veprimesh në parandalim dhe zbulim të kryerjes të veprave penale të shkretimit të pyjeve dhe vjedhjeve të pyllit në Parkun Nacional Sharri. Krejt kjo është zhvilluar në pjesën e fshatit Strazh dhe zonë përreth. Fillimisht në dy lokacione në pyjet e Parkut Nacional janë kapur në flagrancë dhe arrestuar 10 persona duke prerë drum, duke ngarkuar masë drurore në kamionetat e traktorat e tyre të modifikuar. Në njëtë një kohë, në 5 lokacione dhe atë, në fshatin Ivaj, në 2 lokacione, në fshatin Rakaj, në fshatin Dubrav dhe një në fshatin Slatin, jënë kontroluar në ndryshimin se të njëtit që një kohë të gjatë, jënë duke u marë me dëmtimin e Parkut Nacional në prerën e druve. Këta persona kanë qenë në jetim në nëhetem që një kohë të gjatë nga sektori e jetimeve rajonale në Ferizaj, së bashku me prokurorinë themelore në Ferizaj. Në këtë operacion, janë arrestuar 5 persona, të cilët me urë të prokurorisë themelore në Ferizaj, janë ndaluar për 28 orë. Personat arrestuar e dërguar në mbajtje për 28 orë janë Shl. Viti lindjes 95 nga fshati Ivaj, Kaçanik. Ml. Viti lindjes 1987, fshati Vat, Kaçanik. Esh, i lindur 1983, fshatin Slatin, Kaçanik. Bër, i lindur 1992, në Kaçanik. Dhe Gs, i lindur 1987, nga fshati Gjorgje Del, komuna e Kaçanikut. Ndërsa, 8 personat të tjerë, të cilët janë shëquruar në stacionin policor, janë lënë në procedurë të regullë dhe sa jetime ndaj tyre do të vazhdojnë edhe me tutje nga sektori jetimeve rajonale në Ferizaj. Në këtë operacion, në cilësi të prova material janë konfiskuar si një vend. Një pushë gjuetie kalibrit 12 mm, një pistolet e kalibrit 7.6 2 mm, M57, 9 motor sharrem për prerjen e drurve, 5 cof fishek të kalibrit 12 mm, pushë gjuetie, 6 cof fishek 7.6 2 mm, 5 traktor me pajisje për cilëse, njërë për i tyre me ingarkuar me drum. 1.380 euro, 3 kombë të ingarkuar me drum, një kamionet ingarkuar me drum, një gjep Nissan, pa targa i modifikuar për transportin e drujve. Në të njëtën kohë, në 3 lokacione, dhe dhe sa tani po flasmi, jënë duke u sekuestruar një sasi e drujve, një gjep Opel Frontera modifikuar për transportin e druve, 3 traktor për transportin e druve të pajisur me mjete shtes për të rreqen e druve, si dhe një kamion ingarkuar me drum. Kjo është e tëra e të shka ne patëm me thënë në kësaj për këtë pjesës së parë. Në ditë tash të në prokurorja, ka dhe shka thënë, apo kalujem në fazën e tyqeve? Do të në njëftën prokurorja? Prokuroria themelore në Ferizaj, me marjen e informatave në lidhje me dëmtues
është duke dëmtuar në fakt parkun nacional kombëtar Fshali, bashkëpunim me policinë dhe gjykatën, kuptuat, kemi filluar me zbatimin e masat të fsheta teknike dhe të hetimit për një periudhë të gjatë dhe pas përfundimit të masave, këtyre masave, ka ardhe të ky rezultati që veshe se kom do me thonë, shtu që kemi, si që ju tha edhe unë ju ftut, janë 5 ndalu për momentin, ndaj ty me brenda ditës do të bëhet edhe kërkesa për caktimin e masës të pagukimit, pjesë të tjetë, persona tjerë që janë hasur, ata do shkojnë varsisht nga rrje dhe e procedurë, sepse hetimet vazhdojnë, pavarësisht që është caktohet masa parabullin nga këtyre persona, për persona tjerë hetimet vazhdojnë tutje, kështu që kjo është. Nësë ka pytje, tuj. Është pjesa tjetër të në pjesa e dytë e pytjeve të gazetarëve nëse keni për panelistët. Ndërko edhe do t'i shfletojmë disa foto ku janë bërë nga vendi i ngjarjes atje. Urnoni. Po? Nëse mund të vazhdoni edhe në vazhdim me këto aksione, se dhe persona që janë arrestuar kanë qenë të njohur për policinë, ajo dalet e manirën nga policia, ka pasur një vepër të marrë kërdhë. Janë të njohur personat, janë të njohur, këta janë të njohur si për policinë, ashtu për prokurorinë edhe për gjykatën. Një ndërta ka dhe ka gjykime të plot fuqishëm, do me thonë ka janë të denun, edhe është kryesisht për veprën penale vjedhje të pyllit. Do me thonë këta janë të njohur për, si, për neve, për gjykatën edhe për policinë, kështu që janë dëmtu së të regullë, në fakt janë recidivistë. Prokurora, a më shumë atë e fusit cilat më gjenë dënime që mund t'ju bëjmë këtë persona? Po tani, si që dini, prokuroria nuk e është ajo që dënimi, dënimin e ka e shqipton gjykata. Po në basë ligjit, zdi sa e keni lezu, janë, do më thonë, përvijet e pyudhe se kjo ka të bëjmë me parkun e mbrojtur kombëtar Fshali. Do më thonë, dënimi është shumë ajron, nëse e ke aty është dejnë 5 vite, dënimi me gjobë ose dejnë në shërë se donë, unë e ta lezoj edhe kështu se ligjin e kom para veti. Do më thonë, të vijet e pyudhit për të parku kombëtar, të parë kryesisht parket kombëtare, parashit dënim me gjobë dhe me burgim për 6 muaj dhe në 5 vite. Kjo. Po ne kemi shkuar dhe të shkretimi për, sepse zdi sa jeni të informum, ta vazhdimisht ka në bo prerje në drume. Në fakt njerin për tyre në bas të informata që i ke, i ka prokuria që nga viti 2019 është i njohër për vjedhje të pyllit. Ka denime, si që thash, po denime ose denime me kushte ose dhe. Tek shkretimi pyjeve e ki denime me gjumë dhe me burgim dhe në 5 vitet. Po tash, ajo që është i takon gjykatës. Gjykata është ajo që shqiptan denimin. Tjetër pyjtja, bro? Moj, veta bërsh pyqen që bërë pore, se përket vazhdimit, ne jemë përkushtum, policia se boshko edhe me akter tjerë, me agencionën pjure, me drejtorinë e Forkut Nacional Qarë, jemë përkushtum që këtu operacionet i vazhdojnë vazhdimësi, sepse kemi të bojnë me qoshtje mjedisore cilat kanë impact në direkt në natyrë, për edhe në jetën e përdeshme tonë. Ne jemë përkushtum deri në fund edhe do të morëmi gjitha mosat farandaluse, mosat hetimore, mosat në grumbullim, edhe të informacionet tjera, edhe të kryzve tjerë, cilët i kanë dëntu këtë park të mbrojtur me listë të veçantë. Edhe i ftoj gjithë qytetarët, edhe gjithë njerëz të vullnetit mirë që kanë informacione, çka do ai informacion që është i vogël, ne t'na ofrojnë se ne edhe prokuroria themelore jemi përkushtuar maksimalisht që këto raste ti procedojmë matutje edhe kryesit e këtyre veprave penale ti qesmi para drejtësisë. Do një pyetje tjetër? Unë që këtë aksionën e shtërës. Një
aksionin për momentin i përmendim këto lokacione, sa i përket këtij operacioni, mirë po hetimet do të vazhdojnë edhe me tutje në gjitha zonat që preken nga drejtoria rajonale e policisë në Ferizaj. Nuk kemi ndonjë zonë të kufizuar, ne jemi përkushtuar që çdo vend ku kemi dëmojmë me shkretim të pyjev apo me vjedhje të pyjev, ne do të jemi aty, do të reagojmë me kohë dhe do të përgjigjemi çdo kërkese edhe të agjencioneve tjera që kanë nevojë për asistencë. Normalisht që fokusi ka qenë të ky park i mbrojtur, ky është i mbrojtur me një ligj të veçantë, edhe ka pasur një dëmtim masiv në atë zonë, edhe reagimi fillestor ka qenë në këtë pjesë. So është ky dëmtim aty? Pjesa vlerësuese e dëmit që është vënë nga këta aktër do të jetë fozat e mëvojshme, të cilat do të bëhet me ekspert, do dilet edhe me forenzikën rajonale të policisë së Ferizaj, edhe me ekspert që do të vinë edhe nga ministritë tjera, po edhe nga agjencioni i pyjeve dhe drejtoria e porkut nacional Shar, të cilët do dolin teren edhe do të bëjnë vlerësimin e gjithë bashkëm që ka orë si pasojë e këtyre veprave penale të shkretimit të pyjeve dhe vjedhjeve të pyjeve. Do një pyetje tjetër? Atëherë, nëse nuk ka pyetje, kjo ishte konferenca për media.